Okej, biseda 2 do të jetë në studio, jo në Skype, dhe do të jetë me një nga personazhet më popullor të momentit. Është fjala për është fjala për Pëllumb Pipero. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që më ftuat. Nuk e di pse kam pritur vërtet, edhe me një lloj emocioni, po edhe me shumë dëshirë bashkë bisedimin me juve. Ne jemi për publikun, ne jemi të njohur të vjetër, ne i përkasim së njëjtës tribu, kemi një identitet fort tribal, jemi nga Skrapari, të dy. Okej, për ty, e di njerëzit që nga Skrapari? E them vetëm sa që pyesën, po dhe e di në besoj. Për që nduar pak këtu, je bërë shumë popullor, jo vetëm ti, po i numër mjekësh. Ishte një gjë që ndodhi edhe me disa inxhinierë gjatë kohës që ishte tërmeti, edhe janë 2 ngjarje, 2 tragjedi të mëdha, në të cilat opinioni publik, njerëzit në shtëpi kanë gjetur një lloj ngushëllimi të ca personazhe që nuk i kishin parë asnjëherë, për herë të parë po u dilnin, në rastin e parë që inxhinierët arkitektë, në rastin e dytë jeni ju mjekët. Edhe ti sot je bërë shumë popullor, bën këngë për ty, ke një lloj ndikimi publik. Të ka shkuar mendja se çfarë mund të bësh me këtë ndikim publik që ke sot? Mund të përkthehet ky, apo në ndikim politik, mund të përkthehet. Besoj që e kam gjetur veten ose gjej veten shumë mirë këtu ku jam dhe besoj do vazhdoj këtu ku jam. Beson apo je i sigurt? Jo, jam i sigurt për këtë, jam shumë i sigurt sepse besoj gjithnjë që dallimi midis, do thosha, lajmit dhe informacionit apo politikës dhe informimit publikut e bën një profesionist vërtet shumë, dhe apo e bën profesionistët më mirë. Dhe këtë kohë ne kemi parë shumë profesionistë të cilët transmetojnë mesazhe, do thosha, të vërteta, flas të vërtetat janë gjithmonë relative, flasin për të vërtetat që dim, qoftë nga shkenca, qoftë nga praktika e përditshme, jap informacion dhe nuk e di pse jemi bërë të besueshëm apo jemi më të besueshëm se shumë të tjerë në këtë situatë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Kështu që natyrisht që fama nuk është e përhershme, fama është e përkohshme, profesioni është i përhershëm, shërbimi ndaj qytetarëve është i përhershëm dhe do të më vinte mirë që të vazhdoja kështu siç jam, edhe për shkak të formimit tim. Kam një eksperiencë shumë të madhe, ndoshta unikale për herë në Shqipëri në fushën e mjekësisë, unë si Pëllumb. Vetëm se, jo, është vërtet ajo që thua ti Pëllumb, që nami, reputacioni, imazhi juaj publik është fantastik në këtë moment, por duhet qenë se Shqipëria është politizuar. Kjo do thotë që vetë ju politizohet çdo gjë në Shqipëri. Kështu ka një pjesë shqiptarë, një pjesë njerëz që ju shohin në këtë moment si duke qenë se jeni të atashuar ose të thuash jeni duke dhënë një lloj kontributi që njerëzit mendojnë që i jep pikë edhe qeverisë. Ju shohin të lidhur me qeverinë, edhe ju shohin kur vën ndryshime të dhënat japin autoritetet shëndetësore çdo ditë, siç e kanë edhe sot. Ka njerëz që dyshojnë, këta mjekët janë bërë njësh me qeverinë, mos po na gënjejnë për këto numrin e të vdekurve, numrin e të infektuarve. Praktikisht unë t'ju them të vërtetë, nuk kam kohë të lexoj gjithë komentet që bëhen për mua, jam i sigurt që mund të jenë 50 me 50 ose 50 të mira, 49 të këqija. Jo, shumica dërmuesësh e qartë janë në favorin. Kështu që nuk i shpëtojmë dot kësaj gjë. Dhe unë kam thënë që në fillim që është mirë të mos ta paragjykojmë ne profesionistëve tani, le ta bëjnë gjyqjen më vonë. Gjyqja mund të jetë shumë herë më i kushtueshëm, por ne sa paragjykimi, por ta bëjnë gjyqjen më vonë. Jemi përpjekur, të paktën unë jam përpjekur të jemi vërtet dhe i kuptueshëm për qytetarët. Natyrisht, për ca gjëra, janë sa të vërteta që duhet i pranojmë, mund të jem nominuar, akuzuar, ku duhem paragjykuar se mbështet qeverinë apo dikë tjetër. Jam përpjekur sa të kem mundësi të largohem politikës dhe sepse unë kam një mendim solid. Virusi nuk ka asnjë lidhje me politikën në raport me shëndetin. Se ç'bëjnë politikanë me virusin, kjo është tjetër gjë dhe kjo po ndodh në gjithë botën sot. Pra me këtë virus është luajtur shumë dhe vazhdon të luhet shumë, po lexoj një artikull sot që nuk e quante pandemi, po quante poliepidemi, ose e lidhe me politikën këtë lloj epidemie. Pra siç e quajtur në fillim infodemi për mediat. Pra nuk i shpëtojmë kësaj gjë, por unë besoj që duhet të kaloj ky sezon, pra të kaloj kjo
një sezon i këtij virusi, sepse ky është një virus respirator dhe ka sezonalitet përgjithsisht, i cili është fund vjeshte, fillim vere përgjithsisht. Edhe pastaj të analizohen gjërat, natyrisht do vjen shumë pika mbi i besoj, nga të tjerët, po dhe nga neve, dhe mund të arrijë konkluzione, po dhe mund të bëjmë gjyqjen, pse jo dhe doktorëve, apo jo. Jo, pretendimi që ekziston, nga pak njerëz do të thonë, po ekziston si pretendim, që numri të vdekurve prej COVID-19 mund të ketë qenë pak më i madh. Është një pretendim absurd apo mund të ketë është mjaft e vështirë për ta thënë tani unë se sa e vërtetë është kjo gjëja, sepse në pandemi ndodh që bëhen dhe gabime. Por, duke qenë se unë jam aty i prek për ditë me dorë, nuk ka shanse të vdesin 31 dhe ne themi 29, apo të vdesin 35 dhe themi 32. Nuk ndodh dot aty tek neve, nuk ndodh dot. Nëse mund të ndodhi një vdekje fjala vjen në një fshat apo në qytet për shkak të moshës, ka qenë 2 ditë me temperaturë dhe mund të ketë ndodhur të vdesi, nuk është bërë tamponin mbas vdekjes e etj. Dhe mund të ketë qenë nga Covid-i, kjo është tjetër gjë. Por unë besoj fort që duke u nisur të paktën në parametrat epidemiologjik që shoh unë dhe në ato klinik, ky gabim edhe nëse ka ndodhur ose edhe nëse ndodh është i papërfillshëm në raport me atë që prekim me dorë çdo ditë. Është dhe i paqëllim. Prandaj them që natyrisht është i paqëllim, kjo nuk diskutohet. Unë një gjë që se di nuk e them dot. Se unë s'kam si e them. Mund të ndodhi kjo. Si s'ta ndodh fjala vjen me gripin e zakonshëm që ka vdekur i zbart tamponin mbas vdekjes e ka rezultuar me pozitiv për gripin. Po në këtë rast ne nuk e themi dot që ishte gripi ai që shkaktoi vdekjen apo ishte një smundje tjetër që shkaktoi vdekjen dhe ky është pozitiv dhe me këtë. Sepse për të thënë të vërtetën, jo të gjithë ata që pre Covid i vdesin, shumica nuk manifeston asnjë lloj shenje klinike. Pra, ai mund të jetë pozitiv me Covid, nuk ka shenje klinike, bën aksident me makinë dhe vdes. I more tamponin doli pozitiv. Si do e quajmë këtë neve? Vdi nga Covid-i? Jo. Ky vdi nga aksidenti. Pra, unë them që gjë të qëllimshme nuk ka. Mund të kenë gabim, të lëmë kohë ta diskutojmë, po gjë të qëllimshme harroje nuk ka. Të vdekurit i kemi prekur me dorë të gjithë në spital infektiv dhe këtë ja u them me siguri shumë të plotë. Këtu ka ndodhur një gjë, nga fillimi deri në fund, sa që janë raportuar të vdekurit, janë raportuar me iniciale. Dhe gazetat i kanë raportuar me iniciale. Unë nuk e di kush e ka marrë këtë vendim. Unë vetë e kam qortuar edhe nëpërmjet një monologu këtu, po dhe më duket si absurd si vendim. Pse ti jemi me iniciale? Ata po vdesin, nuk është se po bëjnë një gjë turpi dhe ne i ruajmë. Zakonisht media jep me iniciale pedofilët apo njerëz që dyshohen për vepra kriminale, po akoma nuk është e provuar 100%, dhe jepet me iniciale në mënyrë që të ruhet imazhi i tyre. Në këtë rast pse jepet me iniciale? Sinqerisht nuk e di, është hera parë që ma bën këtë pyetje dhe unë nuk e di, madje nuk e kam ndjekur që të jepet me iniciale, në opinionin tim nuk ka arsye të jepet me iniciale, por nëse ky është një urdhër apo është një vendim, për një arsye apo për tjetër, them që duhet respektuar. Por sinqerisht sot po e dëgjoj dhe ditë u them që për rastet që na kanë vdekur, o shefja e shërbimit, o neve primarët e pavioneve, kemi komunikuar me herë me familjarët, kemi komunikuar shefja e shërbimit me Ministrinë e Shëndetësisë, që japim skedin, japim të gjitha këto gjëra. Nuk di t'ju ja përgjigj për këtë pyetje, sinqerisht. Për mua nuk ka sens, nuk ka arsye ta fshejmë, por nëse është një vendim, nëse është një praktikë që respektohet në vende të tjera. Jo, nuk në asnjë vend nuk respektohet, se nuk ka pse të respektohet. Nuk e di, nuk di t'ju ja përgjigj. Ka njeriu vdesë, vdesë duhet nderuar me emër dhe mbi emër të plot. Patjetër. Madje do t'ju sjell një dy eksperjenca, domethënë që janë shumë të dhimbshme, ja u them sinqerisht. Kemi pasur qytetarë që kanë humbur jetën dhe nuk kanë pasur asnjë të afërm këtu, i kanë pasur fëmijët jashtë, madje njëri i qelloi edhe gruaja bashkë me fëmijët në Itali dhe bia që më lutet më çoj një foto apo një video apo a kam si ti bësh këtë lloj respekti, ti bën këtë lloj respekti babait tim. Madje edhe nga ato që më kanë pyetur po varrin ku mund t'ja gjejmë kur të vim. Pra shikoni, pandemitë nuk janë gjëra të zakonshme, janë të jashtëzakonshme. Dhe unë kam 40 vjet doktor, është hera parë që pritet këtë lloj pandemie. Edhe këtë lloj situate është, po të them, nuk më ka sjell koha që të përjetoj dhe atë që do thosha
pandemin apo në rrezikun pandemik të gripit të shpendëve, kam në cilësinë e drejtorit politikave shëndetësore kam drejtuar apo kam menaxhuar në kuadrin e ekipit të Ministrisë së Shëndetësisë pandeminë e AH1N1-shit dhe kjo është e treta që e prek me dorë, e prek realisht me dorë. Po nuk i gjan asnjërës. Madje do të thosha në shumë aspekte nuk i gjan as gripi spanjoll. Është shumë herë me frikshme, ka pasur shumë herë më shumë panik. Ndoshta edhe për shkak të informacionit të shtuar, mundësisë komunikimit, ndoshta për shkak të mungesës së kapaciteteve shëndetësore në gjithë botën, u gjetën pa përgatitur. Ndoshta edhe për shkak të një lloj filozofie të fundit të shekullit kaluar apo praktike që bota shpëtojmë nga sëmundjet infektive, nuk kam më sëmundje infektive se ne kemi vaksina, edhe e harruam. E ndoshta parë në këtë kënd të vështrime apo në këtë prizëm, besoj që prevaluan edhe mjekët, bluzat e bardha përgjithësi dhe infeksionistët në veçantë në këtë situatë. Ka pas dy reagime në botë. Kemi, le themi, shkollën suedeze, e cila konsistonte, sjellja suedeze konsistonte te injorimi, ose le themi, ne do vazhdojmë jetën, COVID-19 të bëj çka ka për të bërë, por ne jetën nuk e ndërpresim. Se ata përgjithsisht e mbajtën jetën ashtu si duhet. Me fjalë duke hequr, duke limituar pak shkollat. Pastaj kemi edhe modelin e pjesës tjetër të botës. Që u shoqërua me karantinime, me mbyllje të bizneseve, me mbyllje të shkollave, lokaleve, me një pezullim të plot të jetës, ekonomike, politike, publike, çdo gjë. Trumpi tha apo të tjerë kanë menduar që kjo shkolla e dytë, ky varianti i dytë, ky reagimi i dytë ka qenë kura që ne do na dhembi dhe do na japi pasoja më të rënda se sa vetë sëmundja. Është një gjë që ti e beson apo jo? Për të thënë të vërtetën, unë kam shumë informacion. Kam shumë informacion dhe vazhdoj të lexoj shumë për të gjitha praktikat. Nuk ka mundësi që të kemi praktika të njëjta në të gjitha aspektet, në të gjitha vendet njëkohësisht. Nuk ndodh. Përgjithsisht për pandemit nga OBSH-ja apo nga organizmet ndërkombëtare vijnë udhëzime. Praktikat janë të ndryshme pastaj përshtaten në raport me vendet. Kështu që natyrisht kam ndjekur me shumë vëmendje praktikën suedeze. Duhet ta dini që Suedia ka vdekshmëri mjaft të lartë, e ka shumë të lartë. Varet çfarë raporti merr një shtet ose vendos një shtet midis jetës, shëndetit, vdekshmërisë dhe vazhdimit të jetës tjetër apo të ekonomisë, por unë mendoj si mjek, por dhe si njeri, si qytetar, mendoj që në fund të fundit të gjitha studimet, të gjitha observimet e specialistëve në mbarë botën vinë në konkluzion që gjëja më e mirë, edhe pse me kosto të lartë ekonomike, ishte kjo lloj distancimi social, kjo lloj mbyllje e përkohshme, e cila natyrisht mund ta çojë shumë vite mbrapa në ekonomi, por do thosha kursejmë shumë jetë njerëzore. Dhe mbi të gjitha nuk mbysim kapacitetet shëndetësore. Domethënë, ajo që kemi parë në Itali, në Spanjë, në Angli, pse jo, edhe në Amerikë tashmë, është praktika më e keqe e mundshme. Kjo do të thotë që efektive do të ishin masat e marra në kohë në Itali apo në vend tjetër të marrën përpara, këtë ende nuk e themi dot. Ditë të them që nga një studim që është bërë në Kinë, nëse atje u mbyll Wuhan në datën 23 janar në mos gaboj, dhe nga studimi që është bërë kanë arritur në konkluzion që nëse Wuhani do ishte mbyllur në datën 22 janar, jo në 23, humbjet në njëri do kishte qenë 40% më pak. Vetëm një ditë. Po, vetëm një ditë. Pra, kush nuk e ka parë, ja referoj ta lexoj. Pra, kjo do të thotë që përballë këtij virusi me shumë të panjohura, pa medikamente në stok, pa medikamente në xhep, pa vaksinë, pa asnjë njohuri për të, e vetmja mundësi ishte për ta shmangur përkohësisht, se përgjithmonë nuk e shmangim dot. Se unë për herë të parë mund të them do përmend një shprehje që kanë përmendur në kolegët e mi. Imagjino mund që sikur në luftën e dytë botërore, të dyja fuqitë kundërshtar të kishin ndërtuar të jetën llogore, pra të mos dilnin fushën e betejës. Do mbaronte në herë lufta fjalë vjet? Sa do vazhdonte? Pra, në fund të fundit kjo është një betejë
e cila duhet përballur me strategji, me taktika të ndryshme, me pra prandaj them që këto variojnë. Neve sado analizë të bëjmë kësaj gjë, asnjëherë nuk do gjejmë një të mesme të përbashkët. Ishte më mirë apo ishte më keq, sepse varet nga peshorja. Nëse peshonte ekonomia kemi bërë keq, nëse peshonte shëndeti kemi bërë mirë. E gjejmë dot të mesme dhe vështirë është ta gjejmë. Unë si plumb, po dhe si mjek, mendoj që është gjë më e mirë që kemi bërë sepse kursejmë jetë njerëzish. Sot çfarë po ndodh me COVID-19? Duket po ngordh, po fiket. Përgjithsisht viruset respiratore, nëse ky definitivisht do ngrihet virusi respirator, se sot po lexoj edhe ca studime të tjera që ka dhe studime që më vijnë sipër të, por definitivisht ngrihet një virus respirator, ka logjikën e tyre, ka sezonalitet. Përgjithsisht filloi nga fundi i vjesht dhe mbaroi nga fundi i pranverës. Pra kjo është kështu. Dhe në anglisht i thonë disappeared, unë nuk e di se si mund ta përkthejmë në shqip, sepse nuk kemi fjalë për shkak, ne themi zhduket, në fakt nuk zhduket, se vazhdon të qarkullojë. Shkatërrohet, në fakt nuk shkatërrohet, se kemi ende gjallë. Pra ky ka sezonalitetin e tyre, na humb nga syt. Leta që humbet nga syt. Pra nuk shfaqet për i farë kohe. Ndaj dhe themi gjithë që mund të ketë një valë të dytë, nuk e përjashtojmë dot. Pra aktualisht, jo vetëm tek ne, po pothuajse në gjithë Europën, ritmet e epidemisë kanë rënë, kurba është në rënie të vazhdueshme. Par dje në Gjermani pati një rritje të çuditshme. Do ndodhi, varet, ka dy momente të rëndësishme në këtë periudhë. I referohemi raste pozitiv, apo i referohemi rasteve të shtruara në spital, me klinikë të shtruara në spital, apo edhe vdekjeve. Për mua të rëndësishme janë shtrimet në spital dhe vdekjet, pra klinika dhe humbja jetës njerëzore. Raste pozitiv, natyrisht e kemi thënë dhe vazhdoj ta them. Do të ketë dhe do të kemi, do thosha mbas çdo rasti pozitiv apo me klinik fshi 10-15 raste pa klinik, që përgjithsisht vetëm i kalkulojnë bazuar në formula matematikore dhe në gjetje pas studimeve, sepse bëhet studime se prevalencë të themi, apo dhe përmes tamponeve, por asnjëherë nuk do t'i marrin vesh. Kështu që në këtë, për shembull, në situatën që jemi neve, ka 2-3 ditë rresht që bëjnë, për shembull, një ditë u bën 175 tampone, dolën 4 pozitiv. Sot janë bërë 276 që kanë dalë prapë 4 pozitiv. Nesër mund bëhen 300, dalin 3 apo 4 apo 5 pozitiv. Pra, këto raste mua si specialist nuk më shqetësojnë fare. Por në opinionin tim si specialist, si shëndetit publik apo si infektolog, treguesi i rëndësishëm është sa raste kemi me klinik dhe sa raste kemi në spital. Në këtë aspekt, unë vi tek pyetja juaj që ky virus, në opinionin tim, i ka rënë jo vetëm transmetueshmëria, pra neve kemi diku ke 0,8-0,9, që i bie për 2-3 javë, mos kemi raste më, nëse vazhdon me këtë ritëm, dhe njëkohësisht ka rënë dhe virulenca. Po lexoja përpara se të vija tek ju një artikull të bërë në Shtetet Bashkuara të Amerikës që kalkulonte, thoshte çdo ngritje temperaturës me 1 Fahrenheit, se kështu e kanë ata, është 1.7% ulet transmetueshmëria e virusit. Nuk është pak për mua. E kam thënë që në fillim vazhdoj ta them, nuk është pak, edhe kaq të ulet. Temperaturat janë një faktor i rëndësishëm. Pra, në uljen e transmetueshmërisë, janë faktor i rëndësishëm sipas me, jo i vetmi, por është faktor i rëndësishëm. Për mua i ka rënë dhe virulenca. Dhe pse e them i ka rënë virulenca? E them bazuar në klinik. Rastet që po shtrojmë tashti dhe ne shtrojmë 1-2 dje nuk është shtruar asnjë, për shembull, në mos gaboj, flas për mbasditë se par ditë duhet të shtruar një në spital tek neve. Për shembull, deri tani që u po vi nga spitali, sot janë bërë 6 dalje dhe nuk kishim ende një shtrim të ri. Por dhe shtrimet që vinë pa komplikacione tashti. Nëse në fillim na vinin me mushkrit cop, po kur them cop, tashti na vinë pa komplikacione. Pra, në opinionin tim, si klinicist, them që i ka rënë edhe virulenca. Por nuk jam epidemiolog apo virolog që të them sa dhe si. Por ndodh, dhe pse ndodh? Sepse virusi, duke kaluar nga një person ke tjetër, nga një qytetar tek tjetër, neve i themi pasazhohet, si duke kaluar nga një pjetër tek tjetër, dhe i bie virulenca. I bie gradualisht virulenca. Pra, nisur në këto dy parametra, unë po them që ai po shkon deri te sa që ju e thatë që nuk do duket më. Besoj për një farë kohe dhe shpresojmë ndoshta edhe për kohë gjatë, të mos harrojmë që është vllai i vogël i SARS-it dhe i MERS-it, që për 7-8 muaj njëri për një vit e gjysmë u zhdukën nga qarkullimi,
Kështu mund të ndodhe me këtë virus, por gjithsesi ne duhet të jemi përgatitur për mundësinë e rikthimit të një vale të dytë. Po, në fjalë, ti nuk e përjashton një valë të dytë apo je i sigurt që do vi? Jo, nuk e përjashtoj, i sigurt nuk jam. Kam shumë më dyshe që mund të vi. Kam më dyshe, por mund të kthej. Edhe mund të vi fare? Edhe mund të mos vi. Po, edhe mund të mos vi. Mund të mos kemi valë të dytë, por nuk e përjashtojmë dot. Sot, nëse unë marr një ftesë për të shkuar në dasëm, apo do të më ndaluar? Dëgjoj, në këtë fazë që jemi neve, është shumë e rëndësishme të respektojmë një masë që atë që unë e quaj distancim fizik, jo më distancim social, se distancimi social është një seri masash. Kështu që... Ma përkuvizo pak, distancim fizik që me thënë? Distancim fizik do të jemi larg njëri tjetrit, kështu si jemi ne dy njëri nga tjetri. Sepse në rast se jemi më shumë se 1 metër gjysmë larg nga njëri tjetri, neve kemi mundësi për të ngjitur sëmundjen e njëri tjetrit shumë të vogël. E para, e dyta, nëse ekspozimi edhe më afër se kaq nuk është, pra është më pak se 15 minuta, prap mundësia për ta transmetuar është e vogël. Pra ka ca rregulla dhe ky virus. Ne edhe mund të përqafohemi dy, për 2 minuta. Nëse përqafohesh për 1 minutë asnjë gjë të keqe nuk ka. Po nëse fillon e puthesh siç ashtu, këtu ka të këqija pastaj. Por dua të them që në këtë fazë unë besoj që gradualisht do rishikohet, besoj unë, edhe mundësia e aktiviteteve fetare dhe atyre të gëzimeve dhe mortore, natyrisht duke ruajtur një lloj, pra të mos e bëjmë si që bëjmë në Shqipëri, që në një vend ku praktikisht duhet vend 30 veta, ne vëm 300. Se s'ka arsye. Neve sa kohë virusi qarkullon, disa masa duhet i marrin muçi. Të paktën distancimi fizik duhet do e mos të respektohet, dhe do thosha shumë e rëndësishme kur hym në mjedise publike apo ku ka grumbullime, duhet vendosim maskën. Plumb, sistemi jonë shëndetësor e përballoi mirë këtë testin, a? Apo ishte merita e karantinimit shpejt? Unë mendoj që ishin 3 faktorë të rëndësishëm, të cilat duhet i themi pa frikë. Në radhë parë, masat e distancimit social të bëra të detyrueshme me vendime institucionale apo të qeverisë. Këtë nuk do ta mohojmë. Së dyti, do thosha respektimi i masave të distancimit social në mënyrë optimale nga qytetarët. Ai sa është bërë, po është bërë, të garantoj që është bërë mbi 60%. Së treti, do thosha mundësia që na dha media, ne specialistët, të komunikojmë me qytetarët. Dhe komunikimi ynë, do thosha, ka qenë jo vetëm i rëndësishëm, po dhe shumë efikas. Dhe besoj që të treja këto element duke vënë qytetarin mes. Qytetari është më i rëndësishëm në këtë histori, sepse po të mos bindej qytetari, e vështirë është të ta menaxhonim. Por kemi fakte dëshmojnë që neve kemi eksperiencë në menaxhimin e epidemive si sistem shëndetësor. Pra, këtë radhë, si dhe herë të tjera, spitali infektiv për mua ka shkëlqyer. Dhe ka dëshmuar që rezultatet për epideminë e kolerës, për epideminë e poliomielitit, për epideminë e hënjinës në njishit, edhe për këtë të fundit, janë, do thosha unë, edhe pse me pak dhimbje, sepse kemi pas humbje jetë janë të pazëndësueshme, po rezultatet ka qenë të shkëlqyera. Ta them si pa frikë që të shkëlqyera. Na rregulloi kjo periudhë, kjo krizë e Covid-it, na rregulloi pak imazhin e doktorit, e sistemit shëndetësisë përgjithësi, sepse njerëzit e kanë parë me shumë dyshim, ëh? Ka frikë se është do jetë kujtesë e shkurtër. Neve mjekët jemi shumë paragjykuar. Pa drejtë. Pa drejtësisht. Neve bile jemi dënuar, janë hekur doktorit mbi bazë paragjykimit. Më kupton, e kanë dhënë me hekura në duar nga spitali, që nuk është normale. Ti gjukoje, po ka bërë faj, dënoje, po s'ka bërë faj, pse e vë hekurat. Pra, ti nuk e vë hekurat doktorit, e vë hekurat institucionit shëndetësor. Nuk më duket normale. Dëgjoni, nga pakujdesia mund të gabojmë dhe pakujdesia dënohet. Nga padetyria mund të gabojmë dhe padetyria nuk dënohet. Për padeturinë time duhet dënohet ai që më çon mua në spital, që më hap rrugën në spital. Nuk më çon në një vend që nuk bëj dëm, po atje ku nga padetyria. Nga ajo kaq dim sot, kaq mund të bëjmë, ti prapë nuk ta dënosh. Por si që po them, jemi të paragjykuar, do dëshiroja shumë që kjo pandemi krahas shumë të këqijave që ka sjellë në ekonomi, në psikologji, në shëndet mendor, pse jo, në shëndetin publik, pse po ashtu. Ndoshta ka risjell në vend tonë të disa vlerave të cilat deri dje i kemi humbur, i kemi anshkaluar, ka sjell solidaritet. Për shembull, unë nuk mund të lë pa përmendur fjala vjen
atë që bëri Federata Shqiptare e Futbollit, që na quajti ekip kombëtar, na përjetoi, atë që kanë bërë nxënësit e shkollës, në një shkollë të mesme, që kanë bërë një këngë për neve, për mjekët, që mi kanë mbushur syt me lotë. Nuk mund të harroj mbështetjen e gazetarëve që sinqerisht kanë pritur tërë ditën atje për të marrë një fjalë nga neve, që juve që na keni hapur dritarën e portat për të komunikuar me qytetarët, mira qytetarë që dërgojnë mesazhe mbështetëse, shumë nga këto të ushqime që na kanë, ose të këtyre fondacione që na kanë mbështetur. Pra, kishte një solidaritet shumë të madh. Mos na e di për ndërën e gazetarëve se ne kemi bërë nga që kishim nevojë për ju, jo nga një disponim i mirë, po nga halli, nga nevoja. Ne dojmë të dëgjojmë se këtë dëgjojmë, ne dëgjojmë politikanët. Kështu që disponimin e mirë kemi pas mundësi ta tregojmë më parë ose më pas. Unë sinqerisht e quaj një pjesë të rëndësishme të suksesit komunikimin përmes jush me qytetarët. E quaj një pjesë të rëndësishme, si ku të vlerësoj të tre hallkat, ju thash, masat, respektimi qytetarëve dhe këshillat tona, po e quaj të rëndësishme shumë. Në fakt, reagimi i qytetarëve Pëllumb është bërë mirë që e evidentoni. Unë kam ndjekur edhe këto vende të tjera. Në Angli janë shumë të shkujdesur, kërkojnë ta sfidojnë atë rregull që do vendosë qeveria, karantinimin, dalin me qenë, bëhen grupe edhe mbushen parqet plot. Nëse këtu është respektuar në mënyrë optimale. Unë besoj që të paktën them unë mbi 70% e popullsisë e kanë respektuar dhe kaq mjafton për ta mundur epideminë. Më shumë më mirë është, po edhe kaq mjafton për ta mundur epideminë. Ndërkohë kam thënë që në fillim, ky virus nuk pyet as për moshë, as për gjeni, as për imunitet, as se e nga skrapari, as e nga Dibra, as e nga Amerika, apo e nga Italia, dhe faktet e atyre qytetarëve që dalin në përparqe atje dhe në darkë spitalet mbushen plot, nuk është pak. Italia e psoi sepse nuk mësoi nga ajo që ndodhi në Kinë. E psoi sepse fundjavat ishin plot në lokalin plot me qytetarë, dhe po të shikoje në mesjavë ishin spitalet plot, pastaj fillon të mbushin spitalet plot. Pra dua të them që në këtë histori, në këtë lloj pandemie, nuk mjafton vetëm të marrësh masa, po të kontrollosh respektimin e tyre, nuk mjafton të komunikosh me qytetarët, po duhet të komunikosh vazhdimisht dhe mundësisht specialistët të mos lodhen, duke kërkuar, duke trokitur në portat tuaja për të hapur dyert e komunikimit. Ka pas zëra të ndryshëm, edhe politikë që kanë kërkuar më shumë testime, në fakt ka qenë zëra të arsyeshëm, sepse kudo po bëshin testime. Mirë, tani në dritën e këtyre rezultateve që janë arritur, është bërë mirë, nuk e bërë testime. Tashti është e vështirë për mua ta them është bërë mirë apo është bërë keq, nuk e bëj dot këtë analizë sepse unë kam qenë që në fillim, tani edhe nesër kundër testimeve masive. Dhe jam kundër tyre. Në princip. Në princip, jam kundër tyre. Edhe po të ishin në Angli. Absolutisht po. Unë jam ky që jam. Dhe unë kam këto vlera që kam si specialist. Pra unë kam qenë kundër testime. Unë kam qenë për një organizim shumë të mirë, ashtu si kundër është bërë në opinionin tim, nga epidemiologët tanë në përrethë, nga Instituti i Shtetit Publik, nga epidemiologët e rretheve, nga drejtorët e Shtetit Publik të rretheve, që kanë gjurmuar fort rastin me klinik, kontaktet e afta dhe kontakteve. Dhe kjo neve na ka sjellë gjithmonë afër vatrës dhe kemi marrë masa të shpejta, ose janë marrë masa të shpejta për ta izoluar vatrën. Natyrisht, sado testime të bënin, më shumë më pak gjithmonë ka vend për të kritikuar. Unë tani, para 2-3 javësh tash, është momenti më i mirë për të shikuar mundësinë e studimeve të seroprevalencës. Pra, të vazhdojmë hetim inteligjent, kam thënë, pra ta gjejmë atje ku nuk është mundësisht rastin, ta evidentojmë dhe të marrim masa për ta izoluar dhe të fillojë një studim seroprevalence krahas analizave serologjike që po bëjmë aktualisht, ka bërë personeli shëndetësor, po bëjmë të smurët, të shtruar të tjera, sepse duhet të jesh specialist që të kuptosh këto gjëra. Ka 2 kritere kur bëjmë ekzaminime serologjike. Në radhë parë, nëse bëjmë për arsye mjekësore, duhet mos përpara personit këtë qenë me tampon pozitiv, pra ta ketë këtë analizën e parë pozitive që ti të bësh për arsye mjekësore, personeli shëndetësor bëhet për arsye të ekspozimit dhe ka rregulla, dhe kur bëjmë studim seroprevalence,
Ky bëhet me përzgjedhje. Do bëjmë 1000 mostra ose 2000 mostra, 5000 mostra, merret një metodologji dhe këtu nuk shikon më pastaj ishte apo s'ishte pozitiv. Këtu shikon sa kemi qenë të ekspozuar. Dhe unë besoj që gjysma e dytë e këtij muaji është koha më e mirë për ta bërë këtë gjë. Ndërkohë që për tamponet personalisht kam mendimin që tash tutje do të vazhdojmë atje ku ka klinik dhe kontakte të afërta, kontakte close contact, kontakte të afërta, në mënyrë që të jemi edhe kosto efektiv, po dhe racional në kuptimin e izolimit personave. Unë jam kurios, tani në fund, ti ke bërë testim? Po. A ke bërë? Kam bërë. E bërë her pas here apo e bërë një herë edhe? Po, kemi bërë një herë këtu tek spitali në kuadër të ekzaminit, do bëjmë edhe një herë tjetër tash më mbrapa, natyrisht edhe kam rezultat negativ. Madje e kam thënë një herë që do kisha dashur të isha pozitiv dhe filluan mediat për habit Pëllumb Pipero. Në fakt, unë kam thënë me shumë qetësi, do të kisha dashur të kisha në kontakt me virusin dhe të kisha krijuar antitrupa, pra të isha me atë që ne quajmë IgG pozitiv, pra të isha i mbrojtur. Jo të smurësh, se nuk më mban të smurëm, nuk diskutohet, por e kam thënë dhe vazhdoj të kam ngurë që kjo periudha e tanishme është periudha më e mirë edhe për të vazhduar në mënyrë të qëndrueshme hapja, lirimi masave, edhe për të ekspozuar, sepse është shumë pozitiv dhe ekspozimi tashti. Na krijon mundësi të bëjmë kontakt me virusin dhe të fitojmë imunitet pa u smurur. Dhe mund të themi përfundimisht tani që të kthejmë edhe një herë për ta mbyllur bisedën që ne COVID-19 në Shqipëri e kemi mundur? Po, unë po them që neve e kemi mundur dhe ai është në përpëritje e fundit, natyrisht e kam thënë dhe dua ta nënvizoj përsëri dhe pa dashur të shes mend se nuk ka vend për të shtuar mend se askush nuk mund të bënte parashikime në këtë lloj pandemie, as sot nuk bëjmë dot parashikime, përgjithsisht ka ndalë, po thosë një ato që unë kam menduar, po kam analizuar dhe kam thënë që besoj gjysma e dytë e maj do na gjej me shumë pak raste, fundi maj ndoshta s'do kemi raste, po duhet të kaloj një muaj nga rasti i fundit pozitiv që neve të qemi të lirë nga COVID-19. Gjithsesi, ai është në përpëritjen e fundit në opinionin tim dhe neve do thosha kemi arritur një fitore jo vetëm bindese, por dhe domethënëse ndaj COVID-19 në Shqipëri. Pëllumb Pipero, ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit juve. Kënaqësia ishte siç për mua, sepse nuk e di pse kisha shumë dëshirë të vija këtu të studentët tonë. Do ishte edhe të tjerë, pasi ta mundin fare COVID-19, do të ftoj të flasim pak për sistemin e shëndetësisë në tërësi edhe në kohë paqe, si mund të reformohet që shumë bëhet më eficient. A është një bisedë që të pëlqen ta bërim? Po, është ja marr shumë kohë me politika shtetërore për të qenë vërtet. Mirë, kjo është biseda që unë pata me Pëllumb Pipero, është biseda e dytë që unë kam patur në jetën time me Pëllumb Pipero, biseda e parë ka qenë në Skype, po në kuadrin e programit Provokacija. Falenderoj edhe një herë. Biseda e tretë për sonte do të jetë me Anisa Ymerin, një kolege ime, e cila do të flasi këtu për një gjë interesante që nuk ka të bëjë me gazetarinë, po le ta lëm ta zbulojmë me të filluar bisedën.